Alex Nika, 26 vjeqari nga Lejja e cili me 21 janar në demonstratën e asaj dite u plagos rënd, si pasoj e goditjes me plumb në kokë, fatkesisht ka humur betejën për jetën. Alex Nika u plagos të premte në 21 janarit dhe me njëhera i shdërguar në spitalin ushtar a ku i është nështruar dërhyrjeve për kalimin e rezikut, por më shumë se 16 dit i riu nga Lejja në nënkujdesin intensiv të mjekve shqiptar e së fundi që nga 29 janarit dhe atyre turk u përpojsh të ka përcente dëmtimin e rëndë, që pësojnë në kok nga plumbi i 21 janarit. Aleks Nika e qonë kështu në numin e viktimave të 21 janarit në 4, të cilët humbën jetën si pasoj e plakve të marra me armë zjarri. Me datën 3 shkurt, lajmet nga Turqia ishin shumë pozitive për Aleksin, lajmet thonin se a doli nga gjëndja e komës dhe si pas familjave të tia i kishë hapur sy dhe nisi të reagonte. Por të nesërme e 3 shkurtit, lajmet nuk ishin të njëta, Familjarët e ti njoftuan se Aleksin mbahej në këtë jetë, në mënyrë artificiale pra për mes aparateve mjekësore dhe nuk ka vonuar lajmi i keq me pesë shkurt rreth orës 14:26 ku ai është larguar nga kjo jetë duke lënë pas familjarët e tij, por më shumë se të gjithë dy fëmijët e tij të mitur.